Jemi rikëthyrë të ndëruar shikos në pjesën e dy të emisionit Fakt Plus. Tashma jam bashkë me mësafirin për sot është ministri i drejtësis Abelar Tahiri. Mirë se veni, zotë Tahiri, në Fakt Plus. Në vjetësën dhe kërruj fali për bënisë. Së përshpun, besoj, uh, diçka unë djerë nga mbledhja e qeverisë sot, disa mjetë për kremtimin e djetë vjeturit të pavarësis. Uh, zotë Tahiri, si mund të quët ose të vlerësuhet në këto 10 vjetë shtetë uh, sistemi i drejtësis në vendin tonë? Pa dëshim që gjatë tyre edhe viteve Republika Kosovës është balava me shumë probleme, me shumë sfida, me shumë meta, po një ka dhe të arritur. A unë konsideroj që këto edhe të vjetë Republika Kosovës ka arrit me të shmu që është një shtetë stabil dhe është një shtetë i cili nuk është borë për rajonën, për Evropën edhe me gjërë, mirë po është një shtetë, shtetë kontribut dhenës edhe në sigurinë në rajonët edhe në poshën në rajonët dhe pa është një shtetë i cili është konsoliduar në jashtë zakonisht në një periudhë të shkurt kohore, mirë po, mirë po ka treguar efikasitet, ka treguar maturim politike, dhe mendoj që e, kemi përkundër sfidave, problemeve, pra kemi bër hapa jashtë zakonisht të mëdha, si klasë politike, si shoqëri në përgjithësi në konsolidimin e shtetit tonë. Blen më përmend faktin se ne statusin që e kemi pas në kuadrë të ishë Jugoslavis, nuk ka që një barabartë me Republika tjera që kanë qenë në rajon, mirë po sëtë, pa që kemi pas, ka pas shumë të meta, kemi qenë shumë të, të, të shtypur në atë regjim, dhe kemi qenë shumë këtë se Republika tjera, dhe sëtë konsiderojë që jemi në nivel me gjitha ishë Republikat e Jugoslavis, pra që në arrethojnë në pjesën modë, duke e përfshikë edhe Shqiprin që s'ka qenë pjesë asoj federatë, mirë po jemi në nivel, pa që kemi pas, kemi pas, kemi, kemi qenë një pozitë ju të barabartë, si me Macedoninë, si me Serbinë, me Molinë, zi, si, me gjitha këto, sot jemi shumë mirë. Qëfar duhet këtë ta një etutje që të kemi një sistem sa më të mirë, të fortë, të drejtsisë? Cile mund tjetë prioritet to i, i digasterve ose institucionëve të rejtësis në vendin tonë për vitë të arshë? Prioritet i kësoj qeverie, pa të shumë që është fuqizimi së ndimit ligjit në Republikën e Kosovës. Këtë e kem, me, me, këto 5 muaj se funksionuar e si qeverie dhe onë se Ministri i Rejtësis e kemi dëshmuar edhe me punë. Në thonë, këtu 5 muaj, ne kom pas fazën që të mërom një minister në një periol, ku kemi qenë në përgaditit të buzgjetit për vitin 2018, po ka qenë shtatori i vitit e kaluar, kur jemi jem më mëru si minister i drejtsis, dhe në pa dëshim që angazhëm të malë kam pas në ndore në një buzgjetit më të malë, si për të dy këshilat, këshilin gjithësor, këshilin për kërrejall dhe për ministrinë e drejtsis. Konsideroj që këtë e kam arrit, dhe ne se do më fuqizin të ligjit, duhet të bëjmë edhe investimet më të madhë. Dhe në këtë rast, dere në këtë periud, nuk është bërë atë duhet, so për i të gjitha qeverive, pa dalim në në qosh në ato të që kanë qështë një se partijës. Po du duhet ndohat bugjet me i madhë në ndore në, në, në arritin e sigurimit të një stafi shtes në mm. si në gjyëtësor ashtu dhe në prokurëri. Pra viti 2018, në të, të dyja këto agjensione, Litz Batuzës, si organ akuzës, ashtu dhe gjyëtësorin, do t'i qej me një rritje të numre të konsiderushëm të stafit të tyre, pra që s'ka ndodhë as njerë këto vitet, këto katër vitet e fundet, pra do të kemë rrë 300 punë të ështes në gjithësorë dhe në prokurori, që do të aletsojnë dhe do të arrisin efikasitetin e punës e gjithësorë dhe përkurorëve. Nuk mund të kërkojmë, nuk mund të kërkojmë mërkulli nga njerës të cilët nuk mund të nësë si u sigurim kushtet mjaftë ushmet punës. Ato janë institucionet e bavarëra, mje po me gjithat, bugjetin doat nga më votohet në Parlamentin e Republikës e Kosovës dhe ai buxhet ata do funksionoj të funksionojnë në kuadër të atij buxheti që kanë si agjencione licencuese, pra si organi akuzës ashtu edhe prokuria. Unë e konsideroj që në vitin 2018 do të arrijm do të kem më shumë efikasitet. Këto dy unë si ministri i drejtësisë do të jem për krah tyre në hartimin e politikës dhe ligjën në mbi të cilën ata uh, funksionojnë mund të mlerësh që viti 2018 e gjem ministrin e drejtësisë me një agjent jash zakonisht të ngarkuar legislative, pra agent kjo e politikave dhe, dhe ligjeve që Ministria Drejtisë do t'i hartoj për sistemin gjysor dhe prokurial në Republikën e Kosovës. Do të theksoj që asë njëherë, asë Ministria Drejtisë, asë një Ministri tjetër e Qeverisë e Republikës e Kosovës, asë një, asë zyra kryu Madje, nuk i ka pas të të ligje në planin e sajtë punës për një vitë. Në të thonë, ne si Ministria Drejtisë, aktualisht në planin të punës i kam rrëth të të ligje të cilat kanë të bëjnë të gjitha me funksionimin e gjithësorit prokurisë në Republikën e Kosovës, me agencionin kunder korupcion, pra në, në përgjësi me institucionet që janë pjesë e sundimit ligjit. Kam një agendi, jarëzakonisht të ngarkuar, e kam një staf, jarëzakonisht profesionist, e kom gjithë një ministri mirë të konsoliduar dhe stafin politik që më bështet, në e ambasatës britanike dhe shtetë e bashkuarat në Amerikës, që kam arritë, të sigurë këto dy mujtë e fundet, më siguri komoditet plot që do të arri ta, të arri të implementojnë këtë agjenë. Pra, në një, një, një në on, kemi nda bugjet, mund të thëmë, atë kanë kërku të dy këshilat, në anën tjetër, jemi duke bërë hopat mëj në hartimin e politika dhe legjet, mbi të cilën funksionën gjysurë dhe prokuria, dhe ne në ambete që të kërkojmë edhe me tutje, logari dhe përgjëtësi nga ta njerës të cilët, dhe më thonë, nga taksa tona, nga taksa të shtetarëve të Kosovës, dhe të kërkujmë efikasitet më të madhë. Presim që viti, fundi viti 2018, në gjej me një gjithësur shumë efikas se sa so që kemi pas të dy vitet. Një ndërë që është tjetë, ndërështë që shumë herë është ngritur, janë edhe pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve, Madje, keni përëmtuar që mund të ketë, do të ketë edhe rritje të pagave të tyre, por kur mund të ketë një rritje adekuate të tyre? Ju e dini që qeveria Republikës e Kosovës ka marrë një vendim, ka nëzirë një vendim, bitë e cilin ka ngritë pagat edhe të prokurorëve edhe të gjyshtarëve, ato do tjenë pagat më, të dini teshme për gjyshtarë dhe prokurorë, ne nuk do të do të zgrobse, normalisht e kemi pezulluar për ashkos sa përcëm një vendim nga Gjyqata Kushtetuese e Republikës së Kosovës se çfarë mendimi do dhja, ka të jap uh, kësaj tej vendime të Çeverisë së Kosovës, i cili domethënë dë është uh, dërguar në Gjyqata Kushtetuese nga një numër i deputetëve, pa dyshim që do ta respektojmë në plotëmi vendimet e Gjyqatisë Kushtetuese, mirëpo nëse kjo nuk do të ndodhë, nëse uh, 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 vendimi i gjykatës kushtetuese nuk do të jetë në përputhje, pra, më nuk do të blej ekzekutimin e ta them të vendimit të qeveris, a atëherë ne e, e jemi shumë afër në hartimin e ligjit të përpogat të zyrtarëve të lashtë të trurë dhe pjesë dhe kjo, kjo ligjë do t'i reguloj pagat edhe për gjyshtarë, edhe për prokurorë, edhe për ministra. Pra, do t'jenë pogat të denitetshme, si do mësë për gjyshtarë dhe prokurorë, saj përket, në më thonë, mëne që kjo të të arrit efikasitetin e luft këndër krimit organizuar dhe të korupcionit. Mund të thëmë, mund të pratë sa so kam djeni, në më thonë, gjyshtarët, prokurorët, ata që kanë poga ekuivalente me ministrat, në më thonë që janë gjyshtarët e supremës, dhe në, aktualisht në rang listën shtetërore, rënditin rand, dikun të katërdetit. Në më thonë, si prokurorët, gjyshtarët, që janë poga ekuivalente, me ministrat janë të katërdetit. Në menaj që nuk është e dinit teshme për një shtetë për Republikën e Kosovës, që të kjetë, në më thonë, vjetra, vjetra zërtarë tjerë që tjenë në më mirë paguar së sa dhe prokurorët. Për ka të arsye, une do të bëj për pjekë dhë dhe do dhët, të dhët, arrim si qeveri, pa se qëfa do të ndodhë me këtë vendim, me ligjën e pagave, Prokurorët dhe gjyshtarët të paguan në njërë të dinitëshën, në mënyrë që të arrim të afuqizohim sundimin e ligjët në Republikën e Kosovës. Ju dhoni që keni po, ndoshta nuk është dignitet shme që në një kabinet qeveritar të paguen më tepër se sa prokuror dhe gjykatës, por si e keni par një vendim të kryu ministrit, ko më par dhe që nuk u realizu? Uh, në tash, a i vendim uh, afekton direkta në, në rritin e pagave të gjyshtarë dhe të prokuror, në thë rritin e pagave të ministrave dhe të kryu do të të që në të njëtën ko, uh, sepse ato uh, këtë rast paga e kryeministit e kryetorit të gjykatës supreme dhe prokurorit të shtetit është ekuivalente me pagën e kryeministit. Paga e anëtarëve të gjykatës supreme, gjyrtarëve do të jetë ekuivalente me pagën e ministrit. Kështu që kjo të padyshem që shkon ngritja e pagave të ministrave të kryeministit, dhe thë që do të kjetë ngritje pagë edhe për gjështarët edhe për prokurorët. Ne këtë kemi të qartë, kemi pas qartë nga filimi, dhe përmbarësisht unë nuk jam shumë i fokusuar edhe i dhonë në ngritë e pagave të ministrave për të kryeministit, so jam i fokusuar që të arrim që të ndërtojmë një sistem të fëqeshëm të sundimit ligjit, pra të kemi prokurorë dhe gjyshtar të paguar mirë në mënyrë që të kërkojmë edhe llogaridhënie. No, në anën tjetër sa i përket llogaridhënies, për herë të parë në pagon e ligjit që kanë dërguar për dhe prokurorin dhe prokurorin këtë rast në Kuvendin e Kosovës, për herë të parë çështën e përgjegjësisë disiplinore e kemi trajtuar me ligj të veçantë. Pra, do të kemi ligj të veçantë, të cilën i adreson çfarë do pa përgjegjësie, çfarë do pa rregullsie, ç'do të ndodhin me prokurorët dhe gjyqtarët në Republikën e Kosovës dhe mendoj se kjo është një avancim i politikave tona ka shi llogaritdhënies që ne presim nga shtuara dhe prokurorët. Në asnjë rreth on nuk dëshirojmë dhe nuk e, tentojmë që t'i fusin duart në pavarësinë e tyre, mirëpo ajo që duhet të ndodh është që duhet të kemi një sistem llogaritdhënës pra për gjyqtar dhe prokuror në Republikën e Kosovës. A, më të tjetë dhe prioriteti i këti viti dhe viteve e tjera ndoshta edhe luftimi i korupcioni. Po s'ka dyshim, në në thonë një për tjyre është edhe sa i përket luftis kunder korupcionit, hapa që kam dërmarë unë konkretisht si minister, është kodi i Kosovës. Tashë shë tre javë është i përfunduar, tashë shë një mujë në fakt është i përfunduar kjo kë këtë, po pres e komara dhe dritën e gjelbert nga Komisioni Europian në Republikë, që funksionan në Republikën e Kosovës, që kjo kë këtë penal është në përputhje plod me akiku monitor, në dy ditë të ardhme do të dalë në dëgjim publik dhe në një të ardhme shumë të shpejt do ta dërgoj për në kuvendin e Kosovës. Ky kod penal i rrit e, i fuqizon masat në luftë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. I fuqizon i rrit dënimet në luftë kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, i rrit dënimet në gjithata që do ta kesh përdorin paron publike pra, para taksa pagues të shtetarëve të Republikës së Kosovës. Do të jetë do të ketë masa mjaft të ashpra në këtë kod penal, unë është presej që deputetet e kuvendit e Kosovës do t'i përkrohen këto politika që për i provozën Ministria Drejcis dhe është presej që në një farforme këj projekt, këj projekt kod do të parandaloj edhe rase që do të mundodhen talmen, mirë po do të mërë ma, do të prokurore dhe gjyshtare do të akene mundësi të marën masa mjaf, të ashpra kundër atyne që kështë përdojnë para në publikët. Kodi për zdurës penale, që për shumë i rëndësishëm, do të përfundoj shumë besoj në fund të muajt mars, ose eventualisht ka mesi prilit, dhe këto dy dokumente janë bazike në luftën dhe korupcionit dhe krimit të organizuar. Pra. Flazim pak edhe për një tem tjetër, ndoshta që prekë drejtësi në vendin ton, gjedja i vdekur i një aktivisit të vetë vendosis. Kemi parë shumë deklarata qoftë nga kjo parti ku a i bënd të piesë për shkak të stopimit të ecis para të kësaj qështje nga anë e institucioneve vendore. Si vlerësot dhe dheri ku kanë arritur? Sinqërështë ndihem keqë më morë në shumë në padëshëm që nuk mund t'i ikë për gjithësistimet, mos të flasë për këtë rasë, sepse është jam ministri i drejtësizmi, po ndihem këtë sarë që flasë, ndihem këtë për familjarët, për për ndjeret, që, e ndjerët, që e zëmë këtë rasë në ngojë, sepse unë e kam teksuat dhe me herët. Kjo që është, kjo rasë është në rrugën e drejtë këras, domethënë, është tashmë prokurori i rastit, së bashku me krye prokurorin e shtetit. I kemi vënë në kontakt me ambasadën e Zvicrës në Republikën e Kosovës, janë në kontakt me institutin i cili do ta bëj këtë ekspertizën e re, eksper, superekspertizën se do të quajnë, dhe kjo gjë do të ndodhë. Unë nuk shoh as tjetër, thov këtë rast nga kryetari i kësaj partie që e politizon dhe e përdor e stërpërdor për interesat tina politike ndihem shumë keq sepse ky çështja kjo çështje është në rrugë të durë dhe ne shumë, shpe shumë shpejt nuk po them as shumë shpejt as shumë larg por ne do t'i kemi rezultatet domethën nga ky institut konfirm punës të june që do t'a bëjnë, Ata do t'a akejnë në dispozicion të gjithë materialin, ata do të morin vendim në të ardhen, dhe më thonë se qka do të ndodhë, se si do të procedojnë më të udjen, nëse do të duhet zhvaro trupi i të ndjetë apo jo, apo si do të, të procedojnë, është që është e instituti që do ta vendosë, nuk është që e politikës asë ministrisë e drejtësisë. Pra, unë i bethirës gjithë aty njerëzve, ti lënë qëtë familjarët tyre, prindet e njerët, ti presëm rezultatet, është në rrugë të drejtë, kjo gjë do, do, pse, ë, do të ndodhë, ekspertiza shtesë do të ndodhë dhe ti presën pse çfarë do thojnë këtu rezultatet. Për dermatani nga takimet që keni pasur nëse keni pasur me familjen e Deharit dhe po ashtu ndoshta dhe me përfacus të partive, a janë në një harmoni të plotë nga ato deklaratat që thonë partia që a i bënd të pjesë bashkë me familjen e të të? Indhjere ka qenë para se tjetë pjesë një partije politike, një organizatë politike, ka qenë shtetarë i Republikës e Kosovës. Dhe Republika e Kosovës, qeveria e Kosovës, gjithësore, e kam për obligim me dhonë kontributin e tyre që me arritë, dhe me dhonë që farë dëdyshimi më në lidhe me këtë qështë. Unë kom takim, me familjarët të ndjerit i thuar nga Kryeministri Ministri Republikës e Kosovës, pra se bashku me Kryeministrin Ministrin i kemi takuar dhe normalisht që e kam dhënë zëtimin tim, pa i takuar a fare, ju e dinë unë kam qenë djeni për rekomandimet e kuvendit të, të mëhershme, ku kërkon një ekspertisë shtesë, dhe konforma e në unë kam vepru, në më thonë, e kom njësë në mledhën e dy të qeverisë, e kam ngritë këtë qështje pa kur farë presjoni, pa kur farë kërkesë, e kom posë kërkesë nga askush, e kom njësë vetë të qështje, sepse duhet të dhëmë epilëpt dhe tani normalisht kërëtari i vedendosis i gjendu para shumë sfidave, para shumë probleme, para shumë të lasheve që ka, dhe normalisht ai arrin me, me stër përdor, me kesh përdor, këtë rast për qëllimit tia politike, që sohar që flasë, në cilën do studiu, qoftë të qoftë atje, sinqerisht ndihem kesh për printet të ndjerit, që na dhe gjojnë duke folë për këtë rastë ne duhet të presim pra ekspertizën e institutet Zvizrës dhe mos të trajtoj me tutje në aspektin politik, sepse po e lendojmë familjen e të ndjerë. Kur mund të jetë kjo ekspertizë e institutet Zvizrës? Ajo është e, prokurori rastit, se bashkë me zyrën e kryrë prokurori shtetit, tash janë në kontakt, janë duke vazhdu, janë duke, në duke komunikuar me ta, dhe tash me tonë drejten, ato janë qështë që nuk e marrë asë kompetencen me foljë, se kur dë dalin, si dë dalin, sepse është qështë që professionale in istituti che del Të flasim pak edhe për një qështje tjetër, për mundohemi që të gjitha gjatë tërë minutave të i prejkim nga pak, vrasja e liderit një partije sirve në Kosovë, Oliver Ivanovic, para disa ditësh, tashme e dim që ka ndodhur si rast, por qëfar ka dërzuar shteti i Kosovës tek shteti i Sërbis? Ajo që ka, ka dërgu, dërgu dhe rritani Republika Kosovës në Republika Sërbis, ka qenë raporti autopsis, raporti, Kurti i vendit e Ngjarës dhe disa dokumenta tjera që ndërlidhen pra me këtë çështje, që janë të paraqitshme të thuhet në të cilat kanë qenë në këtë intervistë, në mënyrë që janë rëndësishme të thuhet se Republika Kosovës e Kosovës ka vullnetin që të arrin të zgjedhin këtë çështje që autorët e kësaj vrasje të nxjerrin para drejtësisë. Republika Serbisë është shumë e pasinqert në këtë rast dhe nuk mendoj që ka vullnetin dhe dëshirën që ta zbardhim këtë rast sepse nuk ka bashkëpunim fare. Ne kemi katër kërkesa deri më tani. Kërkesat s'mund të bëj publike, mirëpo e kemi dërguar dhënë kërkesë tjetër do ta dërgojmë pak të javë të shohim se ku se si çndron statusi i kërkesave tona. Ka shi domethën ë kësaj ngjarje. Po presim, unë nuk e nuk konsideroj që ka vullnet nga Republika e Serbisë që të ndihmohet Kosova në këtë rast, ne do të bëjmë përpjekje përpjekje maksimale që ë kryesje të kësaj vepre të nxirren sa më parë para drejtësisë. Por Serbia i ka kërkuar ato çfarë ju keni dërguar. Po, dhe atë Serbia në një varë formë nuk i plëcon atë u kërkesa që thoni ju. Jo, pse jo, me, me që Serbia nuk është bashkëpunua, se dhe jo për, e sinqerë. Po unë tham jo e sinqerë sepse nuk bashkëpunën, nuk nuk, nuk nuk nga ka siel ato që kemi kërkua, që ka kërku prokurorit prokuror e rase dhe policia e Kosovës. Mbi këtë e bazoj pasinqer, atë që tham që janë të pasinqerë dhe nuk kanë vullnet që të ndihmojnë në Republikën e Kosovës në, Kosovë, në zëpore dhe në kësaj qështje. Në anën tjetër, ne kemi një hetojësi mjaft efikasi, po ashtu dhe prokuroria dhe policia janë duke kuponuar, maks, janë duke u angazhuar dhe kuponuar që kryshet e kësaj vepër të nëzjerën paradrisisë dhe në kam besin plot në efikasitetin e punës tyre ju thoni që nuk bën publike kërkesat që ju jo i keni adresuar Serbisë. Po nuk bën publik, nuk është mirë, pavarësisht më është çështja e prokurorit, nuk është mirë normalisht bën nga ana jon publike sepse në çfarë do forma nuk dua ta dëmtoj hetimin që është duke ndodhur. Zotri Tahiri, të, të flasim, ndoshta folëm pak më parë për korupcionin, por edhe një qështë tjetër që mund të ndërlidhe ndoshta me korupcionin dhe krimin, është vetingu dim që në vendet fëqinje ka pasur levizje sa i përket një ligjë të vetingut, por kur Kosova mund të ketë një levizje konkrete drejt, drejt një ligjit të tilë? Ne jemi, e kam thonë edhe ma heret, në maheret, nuk e kemi në agjendën tonë legislative për vitin 2018 vetingu, në jemi duke diskutuar, e kam diskutuar edhe me ekspertë ndryshëm, këtë që është e kam këtuar në ministrinë time, që ta diskutojmë dhe t'i apjen drejtëm se si du të ndodhë të që ka du të ndodhë. Du t'jemi jarë zakonisht i kujdeshëm, në këtë qështje, është në që është nuk dua, duget, gjueti, dhënë, t e është një që është e që është një jafë senzitive, nuk duhet duke të cikur një gjyëti, nga kjo proces, kjo duhet jetë një proces një transparent, do jetë një proces fair, do jetë një proces i cili nuk do ta lëndoj as sistemin gjyqësor as atë prokurorial. Pra, dhë, është një proces i ndihshëm dhe ne e, do ta krijojmë bazën ligjore ashtu siç e kemi bërë në vitin 2010 ë ka ndodhur një veting, një proces i tillë. Unë e besoj që edhe e, viteve të ardhme do të ndodhë në Republikën e Kosovës, mirëpo e rëndësishme është që të ndërtojmë mekanizma efikas, kuadrë e sistemit të sundimit ligjit të cilët merën në vazhdimësi me verifikimin e cilës do fikur që është pjesë e agjensive lizbatuse. Ato du jenë me integritet të plotë, të pasër, të fuqishme, sepse në fund fundit ne si njerës të politikës si jemi atë sa në mbanë vota. Nërsa ata kanë pozitat të përheshme edhe janë të thiror për me luftu krimi, korupcionit, qëfar të dukurije që ndodhë në branda Republikës e Kosovës. Pra, kanë të mandat të përhërshëm, edhe eventualisht në qëfar do ata dhe të largohën nëse në rase puna ty e bie në deshme ligjit, të sa ne e si njerës politikës, du jemi të kujdeshëm, sepse ne jemi me votë, ne kemi mandat politikë dhe jemi atëso në votën qëtëtarë Republikës e Kosovës, ne sërë mund të kemi një klasë krejt tjetër politike, ne sërë mund të kemi një qeveri krejt tjetër, dhe agjensit do jen të jenë të fuqishme. Do të krijojmë mekanizma të cilët i verifikojmë në vazhdimsi njerëz të cilët i bëjnë pjesë të këtyre agjensive. Pra ka Kosova aktualisht nevojë për vetëm. Unë e konsideroj që ë ne kemi nevojë kemi nevojë për verifikim të shumë figurave, kemi nevojë për verifikim të shumë njerëzve të cilët janë pjesë të këtyre agjencive lizbatuese. Mirë nuk duhet të ngutemi që të ndërmorim diçka e cili do ta lëndoj procesin. Se mund vim në situata më të këqe. Nuk kemi në situatë këqe, mirë po mund ta përkeqësojmë situatën në këtë agjenci. Zotë Tahiri, të jasim për krimet e luftës, e uh, dim që janë janë kryer disa uh, ndoshta disa gjykime, uh, disa të dënuar kanë qenë për veprat e krimeve të luftës, por uh, Kosova deri më tani në në cilën fazë gjendet për të zbardhur krime të luftës ku bën pjesë uh, dhunimet uh, seksuale dhe shumë çka tjetër që kanë ndodhur gjatë kohës. Ne kemi arritur si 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 shtet to vitet, sidomos pas shpallës pavarësisë së këtij, ku një pjesë mirë kompetencave i kemi pas dorë ose më mirë them na janë transferu pas shkollës gradualisht ju një mikun, e dini ku kemi pas mikun pastaj e uleksen kemi pas pjesë të agjensive lizbatuese prokurisë agjencive eh, prokurisë gjyqësisë policisë dhe kam pas mandat për ekzekutiv në luftim, në më thonë në zbardhen e atyre autorëve që kanë kry krimi e luftë në Republikën e Kosovë, që kanë kry krimi e gjatë luftës. Ne nuk kemi arrit me bomi aftushëm, kemi një prokurit speciale cila është mandatuar dhe ka prokuror të mandatuar për t'i hedu krimet e luftës, Aktualisht janë dy prokuror me sot di, do të që janë pjesë e kësoj prokurorie që i hedojnë krimet e luftës, Nuk është numër i një i prokurorëve, me menaj që duhet të, të, të angazhohet në numër me i madhë. Mirë për në anën tjetër, në anën tjetër nuk i kemi pas asë njerë, asë vulletin, asë gati shmërin e Republikës Arbistë, mi u përgjishë kërkesave të Republikës e Kosovës, qofshën atë të gjyshtarëve të Oleksit, Mikut, më herët, për individ dhe rastet saktuara që kanë kryu krime lukte në Republikën e Kosovës. Pra asë njëherë, ata nuk janë bashkëpunus në këtë qështje, dhe ne jemi të vedishëm se shumica atyre njështë që kanë kryu ato krime gjatë luktes 98-99, sot nuk gjindë në Republikën e Kosovës, ata i ki mos shumë bodhe, në e rast veçan që mund jetë në rast masat të madhe i ki në Republikën e Sërbisë. Por, pëse Sërbia në shumë raste për është ajo të cila nuk ka nuk gjen vend për zbatim në, dhe mohojn, për por, një bashkëpunim. Por pse? Ata nuk, nuk, nuk kanë ndonjë mekanizëm konkret. Po nuk nga Kosova. Po nuk mund, ne nuk mund t'i obligojmë ata, nuk jemi mekanizma që t'i obligojmë. Ata e mohojnë gjithmonë që kanë kryer krime luftën Kosovë, Ata e mohojnë dhe nuk e nuk e pranojnë në gjithë të tillë. Po e gjithë bota e din se çfarë krime të, të mëshme ka kryer regjimi i Miloševićit në Republikën e Kosovës gjatë vitit Pama që gjatë represionit që ka ushturë gjatë tërë viteve 90-a, mirë po ajo ka kulmu me luftë në vitin 98-99 dhe kjo është të dishme. Tashme Republika Kosovës ka provat një aftushme, kemi ka grumbullu është edhe Institutit për Gullimtimin e Krimi Lukët në kuadrë të Ministrisë të Drejtësisë që ka bërë një punë deri dikun efektive, dhe konsideroj që ne nuk duhet të ndalimi, ne unë du ta afogjizoj, tashme kam departamentin në shëndru në departament për drejsi transicionale, dhe duhet jetë pjesë e agendës time ta afogjizoj këtë departament dhe të bashdoj në hullëntimin e krimeve e fluktës që ka do dhe Republikën e Kosovës. A duhet jetë këtë qështje e ngritur edhe në një dialog që ta shmë prit e tjetë, një round i radhës, qoftë krimet e luftës, qoftë që të pa gjeturve? E, sa e përket dialogët, unë menaj që nuk janë përsen kompetent që të duaj me full për agjene se si do të ndodhë, që ka do të ndodhë, në Ndoh, kjo është një, një agjene dhe presidentit, kryeministrit, parlamentit dhe e, i te i kalën kompetencat e mija. Si minister, është në qështë dhe që agjenda dhe dialogët dhe të përsahtuhën nga këta akter dhe unë nuk do të amarë përgjësin që të, të trajtë këtë të Flazim, tash më përthonë dhe për gjykatën speciale, si po vazhdojnë puna, shuim ndoshta një qështje të ngritur që kam folur edhe avokat ta në vendës që një farforme ata nuk mund t'jenë pjesë e gjykatës speciale. Qëfar mundet të bëhet me gjykimet e speciale që janë të kjo gjykatë? Ju dini që në një kohë ka vizitu kërëtare të dhe në trupë gjykuës të gjykatës të këtyre dhoma specializuara ka vizitu u Kosovë, në kom pas takime të, dhe pa dëshëm ka ngritë edhe shqecimet e mija që mund në uh, në këtë proces gjyëtësua. Pra, kam nga rëkuu që tjetë një proces i cili do të respektoj në përpikmeri të drejtate atyre, të drejtate njëri në rakë parë, të drejtate atyre që do të gjykohet. Ne si e Kosovës, unë nuk do të marrë ngutëzimin me full në emër të gjykohetës, sa së për punë të gjykohetës, ajo është në qërë që qyve të akon gjyshtarëve, përkurorëve o hezve të këtiri, të këti institucioni, mirë për dhe të flasë me ato se me të, gjitha, të gjitha obligimet e minja si Ministrë i Drecisë, do t'i plëcej konfirmë dhe ka shi ligjeve që janë fuqi, qofshin për mbrojtjen, e të akuzuarve të mënshëm, o qofshin ato për shpenzimet e vizitave të familjarëve që do të ndodhin, do të thonë gjatë këti procesi. Ne si Kosovë, si Republikë e Kosovës, fakti që e kemi dërgu kemi themelu një gjukat jashtë teritorit Kosovës dhe që të gjukoj qytetarë të këti vendit, jemi të obliguar një kosisht që t'ju mundsojmë edhe vizita ashtu që e, që e thënë ligji që dhë të mund t'i vizitonin të burgosurit familjarët të tyre në Republikën e në Kosovës, në qëndrat korrektusës që janë në Republikën e Kosovës. Po mbrojtja e të si do dhët... të... Ajo është një qështi që do të ndu, që do të amenajgjaj pra gjukata... Më thonë se si dhëtë procedojë është një qështë që unë normalisht nuk më takon me full edhe me trajtu si ti. Por ka një mjegulisa i përket gjukimeve që do t'i bëjë gjukata speciale, thuet se në një anë kemi version të ndryshme fakt që thonë që do jetë një gjukat që do të meret vetëm me shqiptarët, konkretisht me luftën e uqëkës, e në anën tjetër thuet që ligji nuk specifikan, por do t'meret me të gjitha krimet e kryera gjatë luftës. Po, Cila është ajo ne e dim si ka ardhur si, si rezultati i shkopit ka ardhur gjykata speciale. Ne kemi pas një raport të një organizate ruse fillimisht e cila ka prezentu mbi këto kinës e trafikim të organëve, pasaj aeroport ka marrë formë nga kongresmeni, ka senatori Dik Marti, në më thonë ku e ka paracit njëra një atë raport e ka votu Këshilli i Evropës, ne e dimë për bërën e Këshillit Evropës, nga çfarë shtete për bëhet, do sa për tyr janë miqet e Republikës së Kosovës. Pastaj nga ky votim ka pasur një hetim, domethënë që ka ndodhur nga ish prokurori, kru, prokurori Clint Williamson, mbi të gjitha ato raporti është themeluar edhe kjo gjykatë e Republikës së Kosovës nga institucionet e Kosovës me kërkesën në mëshvetan ë uh, këtë rast shtetet të Amerikës dhe e, shtetet të fuqeshme të besë, që i kanë kërkuar Republikës e Kosovës të informoj një gjukatë që do t'i adresoj të metat e këti të gjitërat e këti të raportit e klinë të Vili Amsonit. E gjukata speciale nuk mund të ketë tashmëndo një tentativ tjetër, betët si një qështje e përfunduar sa i përket zhvillokimit ose shfuqizimit të saj. Jo, është çështje. Jo, e keni i besoj edhe ata që janë më shumë kompetencë se sonë, janë deklaruar për këtë çështje dhe është një iniciativë që ka marrë fund gjithçka. Unë kam qenë, unë kam theksuar në intervistat e tjera se uh, edhe po fillonte debati atë natë, unë nuk besoj që do të arrinin me shfuqizim. Domethënë, pavarësisht në, në shkrimet për debat për shfuqizimin e saj, unë nuk besoj që do të arrinin, mirëpo është një çështje mbyllur. Edhe unë ju falem drejtë shumë që ishit pjese e misionit Fakt Plus. Falem zjetë për, për tjesën. Të ndruar shikues, ndoj që bisedën me Ministrin e Drejtësi, Sabelar Tahiri, këtu përfundojnë Fakt Plus për sëtë, bashkë të akumë nga ura 16.00 gjithë dhe ditë pune, se dhe sëtë dhe të jemi në lajme të ndruar së bashku. Dhe në tona të unë atë radhës mirë beqe.